kuam që seanca sot me të shtyhet për shkak të papërgjegjësisë, absolutisht papërgjegjegjësisë edhe ndaj Kushtetutës së Kosovës, sepse Kuvendi i Republikës së Kosovës është institucioni më i lartë përfaqësues këtë vend dhe gjitha institucionet tjera duhet japin llogari këtij institucioni. Për fatin e keq, kryeministri i ri, zoti Aradinaj, ka vendosur të ikë përgjegjësive kushtetuese që ka Karshinjeve, madje nuk ka guximin as të ballafaqohet me argumentet që ne i ofrojmë lidhur me parimet qeverisë që ata dje i kishin ofruar. Në fakt, nëse mbani mend, kjo logjikë e ikjes ka qenë që nga fushata elektorale. Pani nuk ka qenë i gatshëm të ballafaqohet në asnjë debat televiziv me oponentët e tij politik. Dhe tash i përfatin e keq kjo logjikë po vazhdon në mututje. Ata po tregojnë që më s'paku respektojnë kushtetutën, më s'paku respektojnë institucionet dhe më s'paku respektojnë votën e njerëzve cilët i kanë votuar njerëz që t'i përvacojnë interesit e tyre. Ne kemi shumë pyetje për zotin Aradinaj, kemi shumë pyetje për t'u sqaruar. Në fakt dilema jonë më e madhe është cila është marrëveshja me Lisën Serbe. Çka më shefët aty, sepse ne nuk po e dimë. Nuk po e dimë pse Kosova erdhi në situatë që të mbarë tërësisht nga presidenti Vučić. Ju e mbani mend para 5-6 muaj. Po ky Vučić, Dačić, edhe Djuric kërkonin ekstradimin e zotit Aradinaj nga gjykata Kolmarit në Francë dhe akuzonin si krimine lufte. Si ju pranua tash kaq lehtë nga lista serbe, nga presidenti Vučić, që ne të kemi kryeministrin Aradinaj. Unë nuk e them që zoti Aradinaj bën tradhti kombëtare me gjeste të tilla. Por unë kam përshtypjen, dhe ne kemi përshtypjen fakt, se hipoteka që këta i kanë ndërtu pas luftës, i kanë nxjerrë në gjykime irracionale dhe veprime irracionale, cilat mund të jenë me pasoja të rënda për Kosovën. Prandaj është koha që ata të vinë kuvend të Kosovës, e para të bëjnë publike se cilën marrëveshje që kanë bërë me të gjitha subjektet tjera politike, përfshirë këtu dhe me Lisën Serbe, dhe më pas ne të ballafaqohemi këtu. Nuk ka vend tjetër. Ne nuk mund të debatojmë pa ata të cilët kanë marrë mandatin. Ne menojmë pa të drejtë që të qeverisin me vendin duke bërë lloj-lloj pazarësh politike nëpër kafenet e Prishtinës, nëpër zyrat dikun tjetër jashtë Kosovës, por jo në kuvendin e Kosovës dhe jo në rrugë zyrtare se si të duhet ndërtoj një koalicion qeverisë me bazën programore. Fakt, kjo është qeveria e parë e cila mvaret tërsisht nga lista serbe dhe nga Beograd. Gjithmonë, jo nuk është e vërtetë. Sepse kemi pas 87 deputet. Nuk është mbar stabiliteti institucional i vendit si rezultati i listës serbe. Lista serbe 6 muaj ka dalë nga kuvendi i Kosovës nëse mbani mend për shkak që pa të referu çështën e gjykatës kushtetuese për Trepçën dhe për ligjin për investime strategjike dhe shteti funksiononte. Pa listën serbe, asnjë ditë nuk funksionoi kjo qeveri. Nëse dalin ata nuk kanë shumicë, sepse është shumica minimale që sot ekziston çudhëç me shtetin e Kosovës. Lista serbe, minoritetet në Kosovë, janë kategori kushtetuese dhe duhet të respektuar në maksimum. Kjo është çështja jo. Por nuk guxojmë që fatin e shtetit Kosovës ta vendosim në duart të një presidenti të vendit fqi. Nuk guxojmë sepse është rrezik për të ardhmen dhe perspektivën e vendit tonë. Unë thash si shembull e mora. A është para 5 muaj që zoti Aradinaj dikun për 4 muaj u torturua në burgjet e Francës nga kërkesat e Vučićit? Dhe ata tash thonë që më i pranueshëm për neve është zoti Aradinaj. Nuk e besoj që kjo ka ndodhur pa ndonjë marrëveshje politike për te asaj që ne kemi pa. Nuk e besoj që vetëm me një ministri janë vetë kënaqë ata. Ne prodhëm situatë këtu ku na detyruan të presim me minuta, me orë, kur të vendosin ata me majtë seancën këtu. Qëndruam në seancë këtu deri në orë të vona. Për çka? Për të prit listën sërbe nëse ata vendosin që kryeministri me qenë Aradinaj apo jo. Dhe kjo me ne është e keqja e këtij vendi që ne nuk guxojmë asnjë qeveri të Kosovës ta varim në duart e dikujt tjetër. Kemi shumicë, po mendoj kemi deputet shqiptar mjaftueshëm që ne të kishim gjetë forma tjera të organizimit të mbrëmshëm politik për t'i dhënë përgjigje merituar vendit. Dikush vendosi që të mbledh 24 parti politike dhe të minxit arrij 62 deputet, ndërkohë dy parti politike shqiptare të mbesin në opozitë që janë diku 59 deputet. Në fakt nuk e dini se vetëm mund të bëhet një sjellje e tillë në parlamentare. Deri këtu e kemi shumë diskursin, dhe në këtë nivel, cili unë mendoj që apo dëgjoj të kënë tjetër, do të vim të tërë belim në formë kuvendin e Kosovës. Kërtari kuvendit provoj të kamufloj disi me gjeste për të thonë në shojë e sonancën e kështu më rrallë, rrgullore e punës kuvendit të të shtu, kërkohet e para të rrheqje fjalis, kyse ose gjuhës jo parlamentare dhe kërkim falje për atë, nëse ka fyti ke. Nëse nuk ndodhe jo, atër përja shtohet. Ne i kërkuam,
një gjë të tillë, pasi kërkuam ne, provoj se thotë ja për ashtova, por në fakt nuk është thënë rrjedh e mirë për futin me rregullimin e punës kuvendit, sepse kështu do duhet vepronte. Nuk është sekretari i kuvendit bëjmë gjeste kush të çojë seancë. Duhet të regjistrohet secila fjalë e tij dhe secili veprim i tij, sepse është sekretari i kuvendit, nuk është personi i parëndësishëm. Faleminderit shumë.